Infinity Pool. Infinity Pool. Sa kome kushtu 1 metër katror, për çfarë investimi po folëm? Këngëtar, politikan? Pyetje pikante, pas restorane, do të ketë kazino, sallë dosmave, hapsim për parkim tanieve. Mrapa me e njerës, qysh po e shene, pika ma e nalt, jena të e po shkambin ku kom ndërtu një lagje nga Dugagjini Group, investitor është Dugagjini Group. Këtu me mu e kena drejtorin e përgjithshëm të korporatës Dugagjini, Korab Lukën. Korab, që ajo pjesa që anej mrapa, do më thonë ko mu shëndrun lagje, për mu është tirë që ta është e imaginushme me paramenu. Skifaj, është shumë zonë me kuptu, projekti Dugagjini Resort që ka më qujt, ka më përbajt nga 3 pjesë. Këtu në plazh, ka më konë hotel me 5 yje, me brandin Swiss Hotel, okay, nga Accor Swiss Grupi. Hotel. Po, okay. Nga Accor Grupi do të ketë 120 dhoma, okay. Do të ketë nga 5 restorane, do të ketë kasino, do më thonë është një resort i malë që do bëhet këtu në Shenzhen. Pjesa tjetër fillon nga poshtë, me rrugë gjartë në orë, po pak shtirë me kuptu, për shkak se pjerësia malit të 31.5%. 31.5%. Këto dhe kjo komu rrafë shukë nej. Ski gjam që këtësen me ka 100 metra, i ka 32%. Okej. Këto dhe kjo pjerësia po volim. Okej. Edhe nga poshtë dhe filloj rrugë gjartë në orë. Okej. Edhe veqëri e ka projekti se kthesat e rrugës kalojnë mbi çatit të ndërtesës. Okay. Të cilat kemi të shpjeguar më vonë në 3D modelin. Okay. Domethënë kjo pjesa do jetë e përbëm prej 20 ndërtesave të vogla. 20 shtëpi domethënë. Jo 20 shtëpi, 20 ndërtesa. Ndërtesa. Domethënë okay. Vogla me shku deri lart. Edhe pjesa lart domethënë ka shpati e deri te rruga re, po? Që ka bëhet për që do të shkoj nga Shenxhini për Velipoj, do jetë pjesa e rezidencës. Okay. Ku është një rezidencë me 11 hyrje. Okay. Me parking të rëtok, me gjitha... Sa shtëpi? Dhe me dhonë, plani është 386 njësi banësore. 386 njësi banësore, pa hotel. A kanë me qenë krejt disponushme për shqitje? A kanë me qenë edhe me qira? Gjitha kanë me qenë për shqitje. Okay. Hotelin e kena për me marë qira. Kur planifikohet me u materializu ky projekt, me u përfundu? Plani është 3-5 vite. Na dojmë me përfundu për 3 vite, po e kena lëm plus 2 vjetë për shkak pjerësis. Okej. Okay. Më dhonë është një teren i vështirë. Okej. Okay. Kur fillojmë ndërtimin, atër kemi me kuptu se a do kryet për 3 vjetë apo për 5 vjetë. E qartë, sa ka me kushtu 1 metër katror karab këto me bleshti? Këto e kena bo pak ma ndryshe. Okej. Okay. Se nuk kena shku me shqitje standarde që shkohet në Kosovë, që shkohet këto. Okej. Okay. Po kena fillu me qmim bazë. Më dhonë, këtu do të ketë shtëpi nga 100.000 njësia ma e lira, me do me thonë 100.000 deri ma e shtrejta që do jetë një super penthouse me 800 metra katror të ras, 450 metra katror njësi më rënda që do të shkoj deri 1.5 milion. Deri 1.5 milion, okej. Okay. To janë qmimet fillestare. Ndërkohë, normalisht. Ndërkohë, tu shitë, a keni pas interesim? Ekstrem interesim. Qyshtash, mal, halo. Pa fillu punime. Një treta veç janë rezervu. Një treta? Nga klientë të mbranqëm. Më dhonë, komplet projekti ku është ideuar nga Chris Precht, e ka pas nërmend që murujt natyra. Më dhonë, qka do që ndërtojmë, mos mja mujt natyres. Në që se ngjyra gjelbër domina në aty, do të ketë nuanca të fasades të gjelbër. Që se guri dominon, do të ketë nuanca të gurin. E qartë. Edhe krejt ideja ka qenë se mos me prish biodiversitetin e natyres të, okay. Përshkak se, si që përshin një dhe vetë, është një... Te për pamje e bukur. Është një pamje e bukur, një pamje prall. Me dosht, cilën... Korab, më falë që po ndërprej, me dosht unë e me vle që ta është këto një shtëpite, zojna, qëfar opcione shkëm, qëfar mundësish për mes bankave, po, për mes... Për momentin njëna... Me marveshje me Prokreditbankën, të cilë jemi tu e finalizuar, ata do t'i financojnë të qithë blersit nga Kosova, me ble direkt në Shqipëri, palën hipotekë, palën, më dhonë veç me 10%. So, 10% shumës totali, do me thonë me 10.000 euro, me 10.000 euro në gjep, t'i vjen e blen
panesa në Shëngjin. Okej, e cila planifikohet me materializu njerëz për 3 vjet koraba. 3 vjet. Okej, a shkojna e këqyrom edhe planin, po më intereson me ditë qysh ka me u dok. Tash korabi po na tregon pak a shumë njerëz qysh ka me u dok lagja, unë veç i kam do fota që në kjo rruga çarkore, rrethore që na tregoj më herët. Ka gjë interesante, ha? Qëre kjo tjetra, Infinity Pool, Visar, ku e bënë në gjirimin më herët mes shkëmbinjve. Infinity Pool, që Infinity Pool, ati shpe që e kime dojnë. Okej. Okay. Qëre që shko mundu o kënjerës? Për qëfar investimi po foljëm, korab, sa ka kushtu komplet? Ka me kushtu, në fakt? Plani është që mu investu rrëth 80 milion euro. 80 milion euro? 80 milion euro për 5 vite tashme. Okej, okay. Leja në e keni marrë? Po, leja veç në është provu para dyave. Okej. Okay. Emi në pritjet për zbardhjen e lejes të ndërtimit, që mendojmë si t'janë kushtet për me fillu ndërtimin. E qartë, e qartë. Blerësit aktual që kanë shprej interesim, ose që vazhdojnë me shprej interesim, a jenë kryesisht Kosovar, Shqiptar, Shqipëris? Na planifikojmë në projektin tonë për banimin rrëth 90% me qenë nga Kosova. 90% nga Kosova? Si që ta në dim, Shëngjini është dhe tjetë okay. Porti i Kosovës. Okej. Okay. So, ti tha 150, do me thonë një shumic dërmuse që atyne që kanë shprej interesim, ose i kam blele të theme, janë Kosovar. Po, ka tash, temi Kosovar, ka plot të interesu nga okay. Diaspora, okay. Kemi edhe nga Shqipëria. Nej figur të famshme, që më nëshme në zvullu publike? Nuk kam qef me përmendemna. Okej, okay. Po ka, do me thonë. Normal. Okej. Okay. Normal. Këngëtar, politikan? Mos ta harojmë, pytje pikantës. Okej, okej, po të kursej, pro pak. Ideja i gjithi projekte është se nga këtu ku jena, për 2 ore gjysë ti je në Prishtinë. Për 2 ore gjysë? Je në Prishtinë. Pas ka me konë, korab, tjetër nivella. Është pëntili këtu, që pa në kuptu për që po folim, do të ketë hapsim për parkim të anijeve. Apo, do me thonë, ju e keni edhe parkingu në anijeve, është i përfshim... Anijeve sportive. Sportive? Nuk është i përfshim. Gjetë shkijav? Po, gjetë shkijav, anije okay, ma vogla, okay. Përshka këse o të cekt. E qëto që akome pos korabë, restorant, anë në mes ditit? Shëzdojnë. Jo në mes, po... Po, në fil... bukur, po, bukur. Ko gja mes. Okay. Kjo do tjetë pjesë e hotelit. Apo, a, qëre Visar, hajde kësione ka për qëto njëre. Tepër, nice. Besoj që kja anije t'ju s'ka më t'him, po. Ha? Jo, jo, se unë e kom jahtë. E, më vim pak maj malë. Ani, të shkëndurë të okay. Hotel me 120 dhoma. 120 dhoma? Po, do t'jenë para po me rrët 5 restorane. Okej. Okay. 240 në parkime. Okej. Okay. Do t'ketë kazino. Kazino, ha? Sal dosmave. Okej. Okay. Gjitha. Kur kene mjanis kështu punime më intense? Punimet me... intense fillojmë në bas përfundimit të sezonit vërorë që është fillim ose në fund shtatorit. Në fillim ose në fund këti shtatorit? Po, normal. Shqipnia është e hapur për investimet huja, për investimet mlaja. Investime kapitale.